Provimin të studiu të më. A, e, nashtë, a studit. Nuk kalzova. Po, më pëqeni. Qështë ki qef, qështë po ki qef në me bëdjoni në vasku, djoni është shumë mirë të do kështë të qitë. Se ajo është i urtë. Kjo është i keqë. Kjo është nuk sa keqë. Kjo është guza keqë? Ja, të kofë ki guza keqë, unë jam Superman. Guza keqë, ej? Ja, e Spider-Man. A u si të keqë me ty që atë dhëtë si s'kina fulla? Spider-Man. A se kalzat. Ej, ote. Mirdan, që atë dhëtë si s'kim konë të full me qikin, e si të keqë me toa? Me sante. A e din vetën? A e din vetën që e fajtor këtë? Ja. E, që se din të ashtë me zërë së një kopë në njërë? No, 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 no. Ka shtuimin drejt këtu, pra shpolin mas në e, ja zdi shë se kom një. Ta shpolin mas në e, ta po unë më kënë të najtë me bucin, ta shko lidi unë rrjedhe me bucin, ta po më varë ta rrim bucin me ty. Aho, kërë ngucë një bjen të na, me qëta kësë, më s'naj bërzitër. Jes, sështë në ngucë. Se bën ngucë, e? Kërë ka hamendësu, a rrën bucë, a strënë, sështë në ngucë. Se, një ditë ma herë, do më thonë kërë, A ka ku dzim buci? Pash po, a rren buci, as rren, pash po. Ska pos keq për bucin kjo kështën deep down, a din? Për bucin ka pos keq, se s'ka ku dzim e ne. Po, dhe, për shtaj ka pos, po, në kuptoj këto, se kjo një në nane bjen që ma dënd të miren. Po, shtej që sën finale, a të tani se një fërta. A të longë, posën, të nane jatë të fërta. Kleshka. Se dhe kem bjerë vërën bajrame, dhe kem më thonë mu. Shka po bajvet, dhe kem në këndërshtaj. Spajtona, dhe kem e atë mendemë në. E, mu së pajtona, lo, se s'ki në vëj. Co, he. Dere në prajmë, po thu, dhe që të bura. O, sa, në lea për asë, lea për të përshaj. Leja, dhe në minë mirë. Pasha, rëbëllovoj e këm një obdit. Shka ki? Pushim. Pushim pa bagjit. Bëllavon një. Kur se këna kuptu, për këna ditë sakë që për pushim. Për pushim. Ama ja me qitë veshje nuk mu s'ku kërë sanë, se po do këshon pak ma nësurtare, ma seriosa. Nësurtare lartë jam. E foda kërë. Kjere se se ombre. Qire komë, të të kalu futbol. Bala ke shëtu ua. Të motë. Së të modu rohë. Që shmatë këtë qika e tak. Për kështë në gumatë. Që shëndrojë si të njerë në loja këtë. Una, okej. Shumë interesant. E kom atë shpirtin luftara, këm janë një notë shumë. Që shumë ke morë tërë të... Sot qika në kom rej. Shembol e keqë, kamera, kam shembol e keqë për një ndonë. Shembol! Atë këmë thonë që veç në prime mund është mi përdojë. Një këti i këtonë. Dëve, ty edhe ty. Ja, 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 me dërë. Jëm shku dhe i këmë thonë, a mundu me përdurë. A mundu me shumë se këmë thonë? Kesh, pa ka bërë. Jete për. Unë veç në shku këmë o leje, vla. Se do të këtë mërë leje, së përvejt e vosën e përdurë, tani edhe qatë kuës. Pasha, zotë, jëmë shku. Edhe në pak në i këmë lipi, i këmë thonë, të një aditin që. Gjëtë në më Gjika, qika? Jo, jo, gjëtë brejnë në shalë e ti, gjëtë në mhojnë në sy, adë një mërmenja që ja qëta është. Qika, që shumë ke bo për tërë dje me atë buzë, për të kalëzaj, dhej se ja orë fërtim të utë, se thash për më përbinë krejtë. Po, a kur e erdhe nuk keshë tërgojnë nga performohë.